25 vjeçari Arbër Tivari, që mbeti i plagosur me armë zjarri mbrëmjen e së hënës në Durrës, ka përfunduar në prangat e policisë në spital, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. I riu arrestua pasi gjatë kontrollit në banesën e tij u gjetën një armë zjarri automatik, një thik, municion luftarak dhe një mask. Policia thot se Arbër Tivari është person me precedent penal në shitjen e lëndëve narkotike, ndërsa armët dhe maska i gjetur në shtëpi kanë ngritur dyshime se ai mund të jetë i përfshirë edhe në ngjarje të tjera kriminale. Ndaj stendet e gjetura në banesën e 25 vjeçarit janë dërguar për ekzaminim. Ekspertiza balistike pritet të nxjerrë nëse automatiku është përdorur në ngjarje të qytetit të Durrësit apo edhe më gjerë. Ndërkohë policia thot se po punon për të arrestuar Alket Buçpapën, 28 vjeçarin e identifikuar si autori plagosjes. Ky i fundit akuzohet për vrasje me dashje, të mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje, vepër për të cilën rezulton i dënuar edhe më parë. Sipas policisë, përdorimi i armëve të zjarrit, ku mbeti i plagosur 25 vjeçari Tivari, pas një konflikti me 28 vjeçarin Buçpapaj, pasi ata u përfshi në një aksident të lehtë me makina ku udhëtonin në zonën pranë stacionit të trenit. Por duke u bazuar edhe tek precedentet e mëparshme të të dy të rinjve, nuk përjashtohet as mundësia se konflikti mes tyre mund të ketë arsye të tjera.